Des. Jeni shop, konsola gaming TV. Unë jam Shuki, trëllë të një gusht. Një më tip më nxesit, Battlefieldin a ka ardhë. Këto e... Skena pare Battlefieldit, i qitën të gjuset, ma kvalitet, më lizori, ma fort. Edhe, shku në luft. Battlefield nishi open beta. Last objective të redi, tha. Fryma këto e në hopat e para që shka thonë. Me si pro Battlefieldit. Lebe dhe bu! Ah! Oh! Ah, me fë e ka ato që... Ma shpejt me nkojt. E na të e testu lojen, na ka orë. Na, le se kemi porosit lojen, këshyri ma dit, një dit para se me dalë si se kena pore keshë. Oh! Flamuri turk. Na e ke na jemi musliman. Qëtash momentalisht. 60 me 60, open beta full. Open beta. Pse? E kanë qit këta developera që e kanë marru lojer për me testu lojer që shka mu dok a kanë mu knash lojtar dhe me ka kanë me pas nëj problem shal ky zidi a kanë me shku mirë më s'ka me met nëj bot në qenë si ky për shamë ka vdek edhe që aty ka me qikë është dhe me ke open beta fryma ma dhe në kjojnë 5 mapa për multiplayer. Masë në ashtat dalin dhe update-a 3 në DLC-a me mapat qëtune që u kry fryma që të e në grafika. Kjo është vetëm në ashtat 50% që i lojët që shka mu dok. Shok, miro. 50% që kjo grafika si ku del original dhe me ke lojët komplet full. Dokët 100 e ma bukur si që tash, po edhe kjo super grafika për fjidit. Oshtë vetëm 8 giga lojët. Ale asë t'i vrasi që kena bo asë t'i vdekje. Ta shojmë lukta parë botror që shutok. Na për bunkera, na për me këto armë. Që ko e ko këtu o kviri. A në Call of Duty 2 e kini për shama, ta shë përmena Call of Duty 2 e kini poshtë se shumica me këtë loj e lojna. A kjo është Battlefield 1. Lukta parë botror. Për herët parë për hypim kjerit. A ka në esen me andru kamerë? A, po, wuhuuu! Po zitja si gëta a 5 me kjerin e trevorit. Dil pi kjerit ma shpit! Qëtu ku ka njëni? Jupi. Ha, ta marim këtë pushkën. Kjo është si një farë mashingani, shudok për para. Në ato e marë këtë flamurit. Ale as një vrasi që kina bo, as një vdekje. Për fillim loja për do këtë shumë ekstra. Alo balonat për doken mirë. A mujna mirok. Super. Beci pro me ka lytë këtë loj. E ka bo videon. Sot i ka dal video për mdoket. Dhe kërë këshyni këto e këtë atire i ka dal. Tha loja, tha filmu konë. Fenomenal. Ta këshyni pëtash. Se unë e s'kum lytë shumë Battlefield. Që për gjitë të qkallëve. Ba, mujnë. E kina hup një objektiv. Ta kështë sa përshin edhe jua se kina basti vrasi. Ale era të këshyrë këtë sene, era të eksploru. Po grafika për fillim super është. A ko, kondak? Kur të vetë maskëtina përshkajna, bashkë. Ti më, a o kuj jemi mëra? Aaaa, i jini thik. Qësh i jini thik? Dishka o të folë kuj. Aat flamurin e turbë e ka dhe veke. O në s'ma njit ju mëmë për para. Kjo është i jemi. A to se një. Kushe ka komiterin e mirë. Mera një stimi. Atë një stimi jo. Por në origin e kini betën. Testojeni. Qyshë do këtë. Edhe. Shkruni aty në koment. O storin thanë që shumë mirë që ka me pasë. Atë, shdry poshtë, taj me stajmë një trejnë, unë e përshoj poshtë. Kina hup një objektiv, në e nga të hup. 6.9, ata anglesë, britanezë jim konë për bala. I kanë 84. Të shkap po vinë. Alja ka konë se vyta. Oh, kalli!
Parat pan koli pohypim. Čiha! Javaš, aaa, turčiš tu fol. Javaš, javaš, kadal kadole, vybjeg. Sule pak je ti turčištine. Javaš, javaš me koli. Ale. Če, oho, ti kuš poranču. Ik. Hadi gidelim. Hadi, čabuk. Samir kupa njoš ni džu, ale. Kupa. Ako sikat men car? Ade abi! Abi pe isam kali. A, bomba! Čiha! Aaaa! Zdita ću muš drupi kali. Bravo! Ko je kom respawn? Hajde će to ko ljuhta. Deploj. A mu je le... Ne je ta? Spawn ka tu. Daš najle balon mu. Hajde će tu ko deploj. Кој го мора пак мајарат кај бос, па оляј паскоп, на. И ја ми кука. Да битам кој се оляј, па оляј какво си ки на бит. Па ја потом ни крат си ме кали. Ме фа кука стика. Фер ни јор ксик, па ни пси педрек кука. Мара мор пушкат. А тој па дикон, аби. Шо глюма бе ми штрим то. Trebuie mai energie cu mei. A, dacă și-am fost distant. O, mă mă, mă luat mapa. Ce coște. Tenka, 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 tenka! O, scoca tenka pe mu! Aaaaaa! Și mi-a prins, mă ră. Ai, ajuta bombă! Aaaa! Ii, până să-ți leași! A? Și ca bombă, tuc, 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 tuc. Abi! Scoc, eu știu. Machine gun, machine gun. Ia! Rosea par! Și chinea dă... Ica, abii, arcadaș! Des... Space, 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 space. M-aș peta, m-aș peta, m-aș peta, m-aș peta. Muzica fort, a? Pătuta, mă spădeam, le-ai copyright. Deploy, haide. Deploy, zamă. Mă sprit. Fă păsăia nicină, tu n-ai... Strict, spălea vreat, as? E, ok. Sa le vize kalli oja, pa tjetar të duhe blek to. Kisha pas qef ta shumëm një mu. Me këshur sa ma shumë bëtë të duhet njëshin. Une bëj qash ma shumë pare. Edhe e blej. Jo. Ne me kesh sa ma shumë shikime, like, komente. Ne me kesh na jep një vullnet edhe na e blejna. Na nëzhejm, truni na nëzhejt edhe. Ta shumë këtu. Në kodrë komet, jo. Kjo si Egypti duhet mu kalli. Egypt, jo ti. Kurs s'ku mi pa ty në lë balon. Tëhtoj me hyk pak. Opa. Ja mundin qkoj të marrë. Qky jam i koka. Ta shom mapën ta smaloj pak. Opa ma. Qky shkart. Mirë përshkart video. 8 minuta gjirim. S'ku me prej kur gjo. Më me këshu kështu. Dishka ata për gjujnë. Ata me helikoptera. Ka o të gjurë këj, e thatë mishtine. A, ka dash, gjelë bura ja, qëpe qëm pluni kërë përgjysh. Fizika shumë e fort e lojë, sa. Of. A ty... U më i kësaj nga më hyk? Ja. Kjo vetë, a, pas ka prish. Pash po më intereson në mëjnë që ato helikopterat më mëjtë. Më të nënë... Jena të i nëzëm, po ata i kanë 30 e dishka, ma shumë, 20 e dishka. Tenka. O, prit, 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 prit
Oo! Abi bekle. Ce? Pășcat bona varune. Aaa, ce cu n-am cambiutat me Kali, ce cu ati, ce pășie. Hale. Mă șpet pe rângeau. Da, așa chevi cât... Am uic tu, smui. Ah! Stu te plăi. Tu mi-i grăi pac ale balonăs. Paaa, ce șutoc ale balonat pe para, cucu! Acă, fă du, fă du de șacau. Acușca mi-i grăi, mă rău! Ha-ha-ha-ha-ha-ha. Șca bun, accident cu bun. Call it. Tu dubi call it, adăpă școi atie. Haide vor deploy? Căi boză-n n-a gan mor. Haide. E call it. Chica! Oh! E ca o mele thicker tăș. S-a îndocan iubo. E că n-a upni objectiv. Ciușe. As muite, aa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 
O mâine ai stai pe risc, n-ai să-l bă? Miro. Curio. Tân mui me cit ni far moske. Mă s-o vreo că e ciot, ale să... Să aty trilera o pa... Apșesh! Aaaa! Aho, bo, ba, jo. S-po di mil qu, si kom. Mă shveta mora tje qeko. Aaaa, deka. Po ba kresori ku me kene gjitha tina. Hajt se ty t'kallzoj masa ne. Ajde, ta shojnë pash që shpët doket këto. Që kjo muzika po tuta më s'pëtan copyright. I jemi koka. Mi për mos për t'ishe mi doll. Aaaaaa! Me thë po merë qërqë. O, për masik! Aaaaaa, shkara ka bo. Ok, jo, pa vazhdoj. Hajde diploj shpejt aty. O, po muj, ha? Bro, hajde diploj, hajde bac. Yes! E, tash ku bi bit. Se kom edhe për F3, ha? Te e para. Që ko tenki. Unë dze kjo pushka. Këthë u bac. Qyrë që në parashur të kur zë zona. Jo, të mit jo këta. Abi, këthë u. Po dhe të pak për nëzëjna, po s'kem një sekonda. Se i kishim në zëmë. Po la bura një asiste mura. Ja kali ko ka jemi. Kërësore kina jup kali. Ale balones edhe tokës në rabi. Ma mërë mërë një shok që ka përqy kjo video. Bo sarori me bo like, share, komente, subscribe. Tanat ka pak kemi fitu dishka. Muzika te për e fort, për s'pët jaku me mujt t'a shket me izolu këtë muzik. Qështu që në shihemi në video në rollës shumë shpejti. Edhe për fund mujt me thonë good game. Ta presim që shka me bo. Meci koka offline edhe ndriti koka offline. Për fund, pu që kini? Ata ndërprej këtu, ndërprej.